Je dakord në këtë pjesë. Në fakt ai që e ka hedhur gurin nuk është një budallaj, mund të jetë jo normal. Ai është kryeministri i vendit, i cili njihet për një njerëz jo normal, por budalla nuk është. Kështu që edhe nëse e ka hedhur atë gurin për të shpërqendruar vëmendjen, ne prapë merremi me teatrin se teatri janë gjithë ato që sapo përmendi Rezarti. Nëse ka probleme procedurale do të merret ligjërisht, para shkojnë në gjykatë do ndiqen. Atë dua të them, nëse do më lësh të flasim se kemi edhe këtë lloj largimi nga studio dhe aty kemi edhe palishmërin, aty kemi edhe drogën, aty kemi edhe rënjen e Republikës në të rësi, aty kemi ekonominë kriminale, pikërisht e teatri, aty kemi palishmërin, aty kemi gjithë elementet që ka rënuar demokracinë, pra atë regjimin pluralist dhe na kanë sjellë një parti monopolistike, një parti monopoliste, një parti që zotron gjithçka, që kontrollon gjithçka, dhe në krye të saj qëndron një njerëz i cili kërkon të disiplinojë jetën e gjithkujt. Atëherë, ku vim këtu? Vim tek parimet e forta, tek ato që na ka thënë Montesquieu që na ka zhbër atë ndarjen e pushteteve, na ka zhbër edhe tjetrën, na ka zhbër dhe pluralizmin, sepse ky ka hequr kontroll pushtetesh këtu nuk kemi, balancim pushtetesh këtu nuk kemi, ndarje pushtetesh këtu nuk kemi. Këtu kemi njerëz i cili ka zotruar gjithë pushtetet. Ngjarja e fundit ishte teatri që pati edhe më shumë sensibilitet, po nuk do të thotë se shqiptarët nuk kanë reaguar për atë çka ky e ka deformuar që në Zarafil dhe që në fakt ka shëmbur edhe demokracinë, ka shëmbur edhe kushtetutën, ka shëmbur në tërësi dhe republikën.